Përshëndetje nga Pika e Floririt mbi Malin e Gjerë. Kërkoj pak vëmendje, pak vëmendje se do ia vlejë. Evropë e rrënjës ilirit, e gjakut atit e birit, e Kastriot Pal Floririt, vështona me bishtës. Evropë e rrënjës ilirit, e gjakut atit birit, e Kastriot Pal Floririt, pse na sheh me bisht. Hopa! Hapu, moj Evropë, qimja, unë jam jotja. Hapu moj zemër ergjone, sa tu gjëndëm, s'na u gjënde, jo me fjalë, po me mëndje, të vësh dorë, mi plagën. Hapu, moj zemër ergjone, sa tu gjëndëm, s'na gjënde, jo me fjalë, po me mëndje, të vësh dorë, mi Edhe hapu, moj Evropë, qimja, unë jam jot. Hapu moj Evropë shpresës, t'i japsh besë vendit të besës, se na leh në teh të presës, ngreu mjalto lulele. Hapu moj Evropë shpresës, t'i japsh besë vendit besës, se na leh në teh të presës, ngreu mjalto. Edhe hapu moj Evropë qimja, unë jam Ngreu dhe pritna te porta, jemi që ku lindi bota, po na datë si që ndahet torta, një copë the në shtatë copa. Ngreu dhe pritna te porta, jemi që ku lindi bota, po na datë si ndahet torta, një copë the. Edhe hapu moj Evropë qimja, unë Ngreve thuaj të vërtetën, t'ju themi mirë se ju gjetëm, sa terror për ty jam betëm, gjysmë ne kombit e tre. Ngreve thuaj të vërtetën, t'ju themi mirë se gjetëm, sa terror për ty jam betëm, gjysmë ne kombit. Edhe hapu moj Evropë qimja, unë Hapu moj Evropë bujare, mi të shkuarën mëkatare, lau borxhin shqiptare, se pa ne s'do ishe fare. Hapu moj Evropë bujare, mi të shkuarën mëkatare, lau borxhin shqiptare, se pa ne s'do. Hopa, hap, moj Evropë qimja, unë jam jotja, ti je imja. Kjo ishte vetëm një pikë floriri nga qarku i Gjirokastrës, ku ne, si numri 5 i Partisë Socialiste, jemi 5 shokë. 5 shokë me Anilën nga Lugina e Përmetit, me Shyqyriun nga zemra e Toskërisë në Memaliaj, me Tërmet Peçin nga zemra e Labërisë në Tepelenë, dhe me Piro Dhimën nga zemra e Lunxhërisë dhe qafa e Pazarit të Gjirokastrës, bashkë me mua nga Libohova dhe Kala e Gjirokastrës. Nuk ka asnjë dyshim. Që këtë këngë që ju dëgjuat sot, nuk e kemi bërë për këtë ditë. Ka kohë që Golikja Upi që ju e dëgjuat dhe gjithë Labëria, gjithë Gjirokastra, nga Dropulli në Memaliaj, Përmet e Këlcyrë e Tepelenë, e këndojnë. Sepse kemi punuar të gjithë për këtë ditë. Kemi 12 vjet që punojmë. Por, ndryshe nga fjalimet dhe konferencat, ne në qarkun e Gjirokastrës flasim me zëmër, me këngë, me pasion dhe sidomos me punë. Sepse nuk mund të jetë tjetër me Gjirokastrën, me 7 bashkitë e veta, që sot është modeli më i artë, flas prap, modeli më i artë se çfarë është në gjendje të bëjë Partia Socialiste dhe vizioni i kryeministrit Edi Rama. Çfarë është në gjendje të bëjnë shqiptarët kur ju jep dorën pikën e floririt ta kthejnë në një mal, siç është Gjirokastra, që sot është zemra e turizmit, pasaportë ndërkombëtare. Qarku i Gjirokastrës ka një nga urat më fantastike të lidhjes me Europën. Kemi bashkinë e Dropullit dhe dua nga ky shesh të falenderoj dhe të përshëndes një pjesë të mirë të bashkatdhetarëve tanë në të gjithë botën, po sidomos në Greqi, ku kemi familjet tona që për të parën herë kanë mundësi të votojnë, jo thjesht për veten e tyre, jo thjesht për shtëpinë e tyre, po për Shqipërinë Europiane dhe Gjirokastrën Europiane. Kjo pikë e floririt që është Gjirokastra ka ngjyrosur edhe yjet. Jemi një ndër 12 yjet e Europës, një ndër 12 qarqet e Europës që pas një dilemë do të marrim më shumë vota për Partinë Socialiste se 2021-shin, më shumë vota se në 2023-shin, do blindojmë dhe i kemi blinduar 3 mandate dhe po synojmë mandatin e 4 për një rezultat historik 4-0. Rroftë Gjirokastra, Përmeti, Këlcyra, Dropulli, Libohova, Tepelena dhe Memaliaj, ju përqafojmë të tërëve! Fitore dhe suksese!